Si po flesh mi? Gabova në fjalë, po në zemër kurrë. Kështu që në zemër veproj. veproj. Me Jozin, o burrë, aman. Na kallzona pak E i po në fotot rregull, zemrës. në rregull, gëzuar, unë e di që thash. A Po ke fotot zemrës? kur njet, kur njet me atë tendencë që gëzuar kishe Ani bo, kur mos e njet ba veç, film tash, mos kur e ba njet film. veç, kur njet bro. Zbur. Kur njet bro. Edhe pak kohë ka met me kesh. Kur njet shko po? Se ngjo. Po fol pa lidhje po. Më thash erdha me hek I qenë do mërzi. që do tema pa S'ma lidhje. hek pa mërzin o mërzi. vlla ti mua. S'ma hek mërzin ti mua, ti s'ma hek mërzin mua. Ti je ai që kur më sheh keq vje e kesh. Unë s'ma heq mërzin çashtu. Jo, unë tash dy. S'ma heq mërzin, Janë pra. dy sene Nuk si ma kam heq mërzin, kisha pasje pra. me ditë vërtetën. Ha. Tash, a s'ke ma lot, apo dje pas ke kajt për gjestin? A duhet me kajt patjetër në syt juj, no? A duhet patjetër me kajt për me shpreh mërzia? Ja, duhesh, një gëm, një gëm. Unë jam konë i ngarkum Se loti prej ka zënë çdo situatës sen, tjere. loti, Ja, loti ka zënë çdo sen. Këta Ja, me loti këta, ka zënë çdo kur më sen. shohin mu tu kajt, po më mos ta sulmojnë. Kur të shohin ty që s'kan, po të sulmojnë. Tash më shohin mu që s'kaj. Po, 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 Tash që kjo, që kjo është. E unë me pakoj që të mi pa nxjerr flokët, tani që më kishte thonë, pse po kam, pse kur s'e ke dashur ti? Po, A e të kuptu? Se tash si e? Hyp tan, hyp se Si brava, e, hyp se vlla, pa brava, normal, mua. vlla. Qysh po kesh ti edhe na qështu vëllai. Çiftave t'ju duhet mi ju kesh atë. Prapë do qesh. Çift çiftave ju, po vëllai çto gjë. Ti se Gjithë ky, çiftave ky ju është gjë. rastësisht i ndodhur këtu me shpirt kazmën. Loti. S'ka lidhje valla me